Me nismën e bashkisë Shkodër, kryqi i kuq shqiptar në bashkëpunim me njërin prej operatorëve celular në Shqipëri kanë bërë të mundur shpërndarjen e 200 pakove me ushqime në 62 familje të varfra në njësinë administrative e Gurizi. Bëhet fjalë për familjet më me shumë probleme ekonomike në të gjithë fshatrat e kësaj njësie administrative. Sipas administratorit Pierin Marku, synimi është që këta familje të kalojnë një darkë të fundvitit si gjithë të tjerët, pasi një numër i konsiderueshëm prej tyre për shkak të problematikave të ndryshme në dokumentacione, nuk trajtohen me ndihmë ekonomike. Po, siç e shikoni edhe ju vetë, janë disa familje, janë afërsisht 62 familje, të cilat po ndihmohen me paku ushqimore. Kjo iniciativë është e Bashkisë Shkodër në bashkëpunim me stafin e Vodafone Albania, të cilët duhet t'i falenderoj për bashkëpunimin që na mundson që edhe familjet që ne kemi nevojë të festojnë së bashku me ne festat e fundvitit. Ndihmat janë përqendruar tek sa i takon sektorit e ushqimeve. Me ideja është familjet në nevojë, ka dhe shumë familje që për shkak të handikapeve që kanë ligjet shqiptare, ne nuk kemi mujtë me trajtu me ndihmë ekonomike ose me për shkak mungesave, dokumentave, për shumë arsye. Vetë banorët e kësaj zone shprehen të lumtur për këtë ndihmë, njëkohësisht ata falenderojnë kontribuesit. Faleminderit për ndihmën, për festat, jam të rritë 2 fëmijë. Faleminderit për tonëve kush i ka bënë. Edhe nga morë edhe par vjet s'ma mor. Po, të lumtur, faleminderit. Shumë faleminderit. Po, më komplet për smorit tash. Ndohen për smorit, morë mirë. Familjet që kanë përfituar nga këtë ndihmë janë përzgjedhur fillimisht nga stafi i njësisë administrative Gurizi për t'u dhënë mundësinë më të varfërve për të përfituar.